Διός, εσύ βάζεις που να είναι η Αλέξη, το κότ πρωτοβουλίου. Ishte problemi. Kam përshtypjen që s'ka qenë larë mirë gota, për gjithatë hajtë se Aleksi do e marrë vetëm, mos e vrisni mendën, do presim edhe pak para se të fillojmë të shkruajmë emrin te regjistri. Kemi lajmin e fundit fare para se ta mbyllim. Komisioni parlamentar i Timor ka dalë në përfundimin që Ilir Meta nuk do të shkarkohet sepse nuk e ka shkelur dhe aq shumë kushtetutën. Bravo Liga Jahori. Po më zon për ligën. Tash e funksionon Ilaç. Tash po. Tash Në poshtë të kaqë nuk mund të vini. Dhe për sot, do shihemi ditën tjetër. Hajde, zyta.